Pastro lokalisht festo globalisht, nxënës dhe student në Durrës bashkohen në aktivitet sensibilizues në ditën e ujit. Dita botërore e ujit shënohet më çdo 22 mars. Në Durrës, kjo dit ka bërë bashk nxënës nga 15 shkolla publike dhe jo publike të qytetit dhe studentët e infermjeris dhe filozofi-psikologjis të Universitetit të Durrësit. Aktiviteti ka shpërndar mesazhe sensibilizimi për riciklimin dhe jo ndotjen. Sot jemi mbledhur në ditën e ujit, 22 prill, në shkollën Shaqi Mazreku në Durrës, për të mbledhur të gjitha shkollat e Durrësit, për të marrë pjesë në këtë aktivitet, ofruar mbrojtje së mjedisit nga plastika, gjë e cila në ndimon të gjithë ne të mbrojmë lumejt nga plastika, duke i mbledhur ato, duke recikluar dhe duke i shërbyer të gjitha shkollave për mjete didaktike. Pjesëmarrësit u mblodhën fillimisht e shkolla Shaqi Mazreku me flamurin e madh kuq e zi. Nxënës dhe student me qese në duar bashkë me flamurin e Universitetit të Durrësit marshuan drejt qendrës së qytetit ku u prezantua ekspozita e fotografive të artistër të River Clean Up Albania, Elvin Shytaj, që shënoi artistikisht historinë e vullnetarëve të prigjeve të lumenjve, studentët e gjimnazistëve, që frymëzuan shkollat për të mbritur pranë amfiteatrit. Nëntëtoresha e shkollës Qemal Mici u shpreh rreth problemeve që vijnë nga plastika. Jemi i treti vit që jemi pjesë e River Clean Up. Gjithë nxënësit janë të mobilizuar që nga kopshi deri te klasat e 9-ta për plastik. Ju bëjmë thirrje të gjithëve, plastika është shumë e lehtë për ta prodhuar, është shumë e lehtë për ta përdorur, është shumë e lehtë për ta ripërdorur përsëri, por nëse të vazhdojmë tutje është shumë e dëmshme për organizmin, shumë e dëmshme për mjedisin, shumë e dëmshme për shëndetin. Plastika është shumë e vështirë që të riciklohet në tokë. Ajo do 100 deri në 500 vjet që të dekompozohet në botën, ndërkohë që dekompozohet është armiku numër 1 i shëndetit tonë. Ky projekt shërben për ndërlejtësimin e qytetarëve që të mbajmë një ambient të pastër dhe të shëndetshëm për fëmijët tanë. Ju lutem, mblisni mjetet e riciklueshme dhe hidhni në përkosha, mos i hidhni në vende pa vend, sepse po dëmtohet shëndeti jon, shëndeti i fëmijëve tanë. E ardhmja po shkon drejt një rreziku të madh nëpërmjet mbetjeve plastike. Nxënësit e shkollave dhe studentët e universitetit në këtë aktivitet dhanë mesazhe edukuese qytetare mjedisore, duke prezantuar laboratorin e riciklimit, spatues për qytetarët, institucionet publike dhe private që suportojnë për këto nisma. Sipas mësuesve, mbetet plastike kthehen në pajisje ndaj mesazhit që dhanë ishte. Këto shitet plastike që ne kemi në shtëpitë tona, ne nuk mund t'i hedhim në kosha të zakonshëm, por ne mund t'i riciklojmë shumë mirë këto dhe t'i kthejmë në mjetet shkollore, që do të thotë shitet e ujit, shishet e shampove, shishet e detergjenteve mund të bashkohen dhe kthehen në mjetet shkollore. Sigurisht sensibilizimi është një fushat shumë e madhe dhe kjo bashkon jo vetëm shkollat dhe universitetet, por bashkon dhe qytetarët, bashkon dhe kompanitë private, cilat e financojnë sot aktivitetin. Edhe shkolla 14 Nëntori ka për 3 vitesh që bashkunon me River Clean Up, edhe sot pikërisht në ditën e ujit dhe njëkohësisht për gjithë besimtarët është dita e Sultan Evruzit. Po bashkojmë forcat që të në mbledhjen e plastikave, në misionin e madh të edukimit vullnetar, por njëkohësisht edhe përpjekja që po bën ky organizim që të hynë edukatën e lëndës qytetare në shkollat nënvjeçare. Kjo ka për synim të riciklimin e plastikave dhe mbrojtjen e mjedisit.